Rritja e kostove mbi bizneset duket se nuk ka ndikuar në stepjen e individëve për të hapur një aktivitet të ri. Referuar të dhënave zyrtare të Ministrisë së Financave, ky vit duket se po përmbys vitet e mëparshme sa i takon regjistrimit të bizneseve të reja, duke vijuar një ecuri pozitive në këtë drejtim. Nëse do të marrim në krahasim periudhën janar-maj në 4 vitet e fundit që përkojnë me fillimin e pandemisë COVID-19, shikohet se në 5 mujorin e parë të 2022-shit regjistrohet numri më i lartë i bizneseve të reja neto, i cili arrin në afro 6408 regjistrime. Ndërsa viti me numrin më të ulët të bizneseve neto të hapura rishtazi rezulton 2020 me 3260 subjekte të reja neto, për shkak se ishte edhe kulmi i shpërthimit të pandemisë, i cili u shoqërua me problematika të mëdha në tregun e punës dhe bëri që qytetarët të stepen. Ndërkaq, numri i bizneseve aktive ka ardhur në rritje graduale ku tashmë rezultojnë 122519 subjekte që ushtrojnë normalisht aktivitet ekonomik në vendin tonë. Ndikim ka pasur hapja e ekonomisë në tërësi gjatë vitit që lam pas, orientimi drejt teknologjisë, si dhe programet e vetëpunësimit të aplikuara nga qeveria për t'ju ardhur në ndihmë qytetarëve që humbën vendet e punës gjatë pandemisë për shkak të masave kufizuese anti-Covid. Shërbimet dhe shitja me pakicë janë sektorët ku janë përqendruar më së shumti subjektet e çelura rishtazi. Ecuria e drejtanishme si dhe parashikimet e qeverisë tregojnë se ky vit pritet të mbyllet pozitivisht për ekonominë, ndërsa ende mbetet për tu parë se sa i mund të qëndrojnë bizneset përgjatë gjysmës së dytë të vitit dhe se sa do të mund t'i përballojnë kostot e rritura në tërësi.